Atëherë, derisa po bëhesha gati për të montuar eksperimentin, bëra edhe ca ndryshime. Si shifet, këtu vendosa një ndërprerës për ta kontrolluar rrjedhën e dioksidit të karbonit dhe në këtë shishën e tretë shtova disa pika indikator fenolftalein, për arsye se këtu kemi hidroksid të kalciumit, ndërsa këtu kemi karbonat kalciumit, ndërsa në këtë shishën e parë do të zhvillojmë reakcionin, pra do të gjenerojmë dioksidin e karbonit nga karbonati i kalciumit dhe nga acidi klorhidrik dhe pra do të filloj me njëherë të zhvillohet reakcioni dhe do të gjenerohet gazi dioksidi i karbonit, i cili pra do të performoj 5 eksperimente në një. Do të prallohet dioksidi i karbonit, do të tretë bikarbonatin e kalciumit, do të shndrohet bikarbonat kalciumit, do të ndroj ngjyrën e indikatorit, për arsye se në mes acidik fenolftalina nuk ka ngjyrë dhe do të turbulloj tretësirën duke formuar karbonatin e kalciumit dhe natyrisht do të fik qirinjet duke treguar se dioksidi i karbonit është gaz më i rrëfë se ajri. Pra, në këtë shishën e parë do të shtojmë një sasi të acidit klorhidrik dhe më njëherë do të filloj reaksioni i lirimit të dioksidit të karbonit. Tani ka filluar të rritet shtypja, do ta lirojmë këtë valvolën dhe do ta përcjellim reaksionin. Pra, dioksidi i karbonit provohet në shishën e parë, kalon në shishën e dytë, ku ka karbonat kalciumit, e tretë te shishja e tretë mandej, ku ka indikator fenolftalein dhe mesi bazik hidroksid kalciumit, do të hup ngjyra e kuqe vjollce e fenolftaleinës, për arsye se mesi do të bëhet bazik dhe natyrisht ajo ana aty me qirinje do të mbushet me dioksid karbonit, për arsye se do të lirohet një sasi bukur e madhe dioksidit e karbonit. Ja pra, vetëm se tretësira ka fillu të kthjellohet në shishën e dytë, të tretët pra karbonati kalciumit, ndërsa të shishja tretët ose humbi ngjyra e fenolftalinës dhe u turbullua tretësira dhe natyrisht tani do të shohim efektin e fikjes së qirinjve, për arsye se ajo hapësirë në anë do të mbushet me dioksid karbonit dhe dioksidi i karbonit është gaz i cili nuk e ndihmon ndjekjen, pra përkundrazi dioksidi i karbonit e fik zjarrin, sepse është më i rëndë se ajri dhe e përzë oksigjenin nga ajo hapësirë.